Ky ishte momenti kur kultivuesit e lëndove narkotike pritën efektivët e policisë në zonën e shkrerit të Omalsisë Madhe, teksa këta të fundit po kontrollonin territorin pikërisht për aktivitetin e tyre të paligjshëm. Fatmirësisht nuk pati asnjë efektiv të lënduar, ndërsa në terren shkuan forcat e litë rënia, forcat e sigurisë kombëtare dhe kolegët lokal. Por ky nuk është rasti vetëm që kultivuesit e drogës apo trafikantët e saj kanë bërë betejë me efektivët blush shqiptar apo ato të Guardia di Finanza, ku nuk kanë munguar edhe rastet e plagosjes së efektivëve. Ngjarjet më të rënda janë regjistruar në lazarat të Gjirokastrës në dy raste, vitet 2004 e 2014, me protagonist të ndjerin Gate Mahmutaj dhe në Dugagjin të Shkodrës, ku qelluan plumba ndaj helikopterit të Ministrisë së Mbrojtjes. Efektivët e policisë apo ushtrisë apo edhe helikopterët janë qelluar me armë zjarri të llojeve të ndryshme, mes të cilave mitraloz. Precedentet e tjera janë regjistruar në Delvin, Vlorë, Kruj, Bulqizme, Malijaj, Shkodër, Gjirokastër e të tjerë. Në vitin 2004, helikopteri i policisë italiani Guardia di Finanza u qellua mbi lazarat me mitraloz, ndërsa 10 vite më vonë, po në lazarat, aksionit policor kultivuesit ju përgjigjen me të shtona armësh, duke lënë të plagosur një efektiv. Po këtë vit, në qershor, u qellua sërish helikopteri i Ministrisë së Mbrojtjes në zonën e Pultit në Shkodër, ndërsa në muajin tetor një tjetër incident ndodhi në malin e Sopotit, ku pati shkëmbim zjarri mes policisë së Sarandës e Delvinës me një grup trafikantësh droge. Një vit më vonë, në Vlorë, një aksion i policisë për kapjen e disa trafikantëve të lëndëve narkotike përfundoi në shkëmbim zjarri dhe plagosin lehtë në dorë të një prej efektivëve. Në vitin 2016, në Memalia një efektiv mbeti i plagosur gjatë operacionit për zgjësimin e kanabisit, teksa kultivuesit po përpiqeshin të mbronin parcelat. Një vit më vonë, në kufi me Maqedoninë, dy persona që po transportonin 105 kg hashash drejt i shteti, sa po pikasën policinë e qelluan me armë. Tre vite më vonë, në Kruj, trafikantët e drogës sulmuan me armë zjarri forcat e policisë, që kishin shkuar për kontroll. Korrikun e këtij vitit, po në Kruj, roja i parcelës me kanabis qelloi me armë zjarri në ajër, sa po pa efektivët me synim për t'i larguar.